Flutarusa në detin e zi është detyruar të zhvendos pëthuajse të gjitha anijet e saj luftarake të gatshme nga Krimea aneksuar, duke i ripozicionuar në vëndet të tjera dhe qëndra e saj kryesore detare, po bëhet e pa efektshme për shkak të sulmeve nga Kievi, tha shefi i marinës e Ukrajinës, zëvëndës admirali Oleksij Neishpapa. A i shtoi se sulmet me raketa dhe dronë detar Ukrajinës kanë shkaktuar dëme të rënda në bazën e Sevastopolit në Krime, një qëndër logistike për riparimin, mirëmbajtjen, trajnimin dhe ruajtjen e municioneve. Kjo bazë është ndërtuar ndër dekada dhe është e qartë se tani rusët po e humbasin atë, tha Neishpapa për agjencinë e lajmeve Reuters në një intervistë nga qyteti porti Odesës për para ditës së marinës së Ukrajinës, që shënohet të dielën. Kur kanë kaluar më shumë se 28 muaj nga fillimi i pushtimit rus të Ukrainës, Kievi ka dhënë një sër goditjesh therse Moskës në detin e zi, megjithse trupat toksore ukrainase janë në vështirësi në një vit të gjatë fronti. Ukraina, e cila nuk ka asnjë anije të madhe luftarake në dispozicion, ka përdorur mjete detare të telekomanduara, të mbushura me eksploziv për të shenjestruar anijet ruse, e ka goditur po ashtu objektet e flotës dhe shenjestra të tjera ushtarake në Krime, me raketa Storm Shadow dhe Atacam. Pothuajse të gjitha anijet kryesore luftarake janë zhvendosur nga armiku nga baza kryesore e flotës së detit të zi dhe po mbahen në Novorossiysk dhe disa prej tyre edhe në detin Azov, tha shefi i marinës së Kievit. Bazës detare të Rusisë në Novorossiysk në bregun lindor të detit të zi i mungojnë objektet e gjëra të Sevastopolit në Krime, që ka shërbyer si vend depozitimi dhe ngarkimi për raketat e lundrimit të përdorura nga luftanijet ruse për të nisur sulmet ajrore mbi Ukrainë. Tani ata po përpiqen të zgjidhin këtë problem në Novorossiysk, tha Neishpapa, duke e përshkruar këtë si një problem madhor për flotën ruse.